Kaj je štet? Ajde nam to, ajde kdo kujigan ma. Kujigan ma koško. Kje mi? Če bo? Se alo. Una. Če bo? Na drugi če bo, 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 če Duhet sigur je shumë për që shkollë, duhet sigur je atë për dhe bërdyra. Po këtë kaputit dhe ma për këtë tokë. Do të regulojmë shkollën. Dekord? Hajde këtu ti, hajde këtu. Hajde këtu. Ti më që hajde. Po këtë kaputit më se ma për qaj ma. Ha? Për qaj, për që duke si që. Repistë. Një? Një nga jeti? Ka durë se e mora vesh, po ke... Nga jam prindri? Mamin e kam nga... E kam nga fjerë, kurse bakur e kam nga... Nga durë se. Aha. Shpinë ku e ke? Atje. Shpia mira, po është dëmtu? Nuk është dëmtu. Nuk është dëmtu shpia? Jo. Po shishë. Shkollën nga rregullojnë? Një. Keqen e flokëve, si pasme. A? Si pas është flokët, me dy kate. Një quna. Do të feministë, këto e shtetë e njësërë. Njësër tjetë. Edhe me juve në kryjtë sa i shërë, i përbalojmë gjitha vështësit e fatkesit. Ne i duke të fare me juve në Ajde. Ja me ndoci se të më dakur kërë konë nga pozitë. Ti falenderoj, po. Ka unë falenderoj, falenderoj. E kryjnë se... Erdhëm kamë? Drejtor, si e drejtor? Dëmtimi madhë? Shumë. Êshtë dëmtu struktura, po... Êshtë dëmtuar kolonat komplet, ka të dëmtuar. Zyshat e ndonë? Zyshat, si jeni zyshat? Si jeni? Mirë? Prindë? Prindë? Suset? Prindë? Si jeni? Mirë? Si jeni? Ani që kemë opcione? Do një frika, i ku frika, apo akoma i të qikë shusë? Kanë mami në sportistë kështu që ja kemi një frikë. Që mbërët? Nona shkollës. Ti e nona shkollës? O, jo, se në qisë në një. Do me më qërë mëra me, më zdash në televizorë? Në shpia të si e një? Ca mirë, ca jo mirë. Gjashtë mësusë se e kanë dëmëtuar e shpitë, që kanë pa banushë për të moment. E kur rini ato që janë? Një... Kam pite veqën, e bëj vajtë i ardhe. Po e bëjn gjithmonë vajtë i ardhe, po tani... Jo, jo, tre ditë, tre ditë tani. Nga e mata, dhe e sot. Kanë ardhën që të ma shohin shpinë. Kanë ardhë akoma. Po s'ka nevojt vinë këta të shohin shpinë, ti shko... Kanë shtu e kanë qo emrin, po prejtë. Qa prejtë, po prejtë dvi emri këtu e? Jo, dvi shko pra atje. Mimi shpinë do e shohin ata, po i bëjnë, do i bëjnë me ratë. Unë po them për, unë po them për këto ditë që si e në shpi. Po mendoj që të shojë shpinë, pasaj të marrë një vendim, që të hyë apo jo? Problema të hyë, po nuk e merr vendimin. Hysh, hysh, hysh. Unë po them këto ditë që mos shkosh deri atje poshtë, të vish këtu, të rish në hotel, apo s'do në hotel. A, je mirë atje, po mirë, dakord. Po mirë, je, unë pori ke hotel Dolce Vita. Ti pori ke Dolce Vita, më rehu. Ti e gjenë gjithë i paske në tantela. O, zyshe, zyshe i të dishtë. Gjemë në fërë. Në problemë, nuk parë të rësotë. Qa së përndërësotë? Që të më të përndërësotë? Shko më të latë i ke... Kemi vajtë, kemi vajtë. Po, shko atje. Kemi shumë do vim, thonë. Po pa tjetër, po do bre, do prisni. Si do bre? Ne rrezikojmë se komshi. Ne dëmi që kemi për të ndërë. Nuk prejtë që është pjesë shkatrume. Shkret puna, po pse vetëm e juja është shkatrume? Jo, jo, ju prejtë vetëm një jo. Ka rrezik në tjerët, zotë i kërë. Lërja këtë punë ekspertëve, mos u meni ju me këtë punë fare. Fare. Kem dëm dhe tjerët, ne fare, nuk është fare puna juaj. Kjo këtë punë din ata që janë ekspertë kësaj pune. Jo, nuk kam mundësi se unë jam ekspert dhe po të vi unë duhet eksperti. Juve sistemoni
dhe rinë rehat sa të mbarojnë punë ekspertët. Nuk rrim rehat. Nuk rrim rehat. U rehat është. Po në 25 vjet po bëhet shtëpi. E di zemër, po tërmeti erdhi pa na pyetë ne. Unë nuk them që ke faj ti. Jo, më ti mund ta thuash, po problemi është që po të kisha faj unë do ishte kollaj se i kisha unë edhe zgjidhej puna. Problemi është që tërmeti erdhi pa na pyetë. Tash ti durim, sepse... Ne kemi durimi, zotë kryeministër, po duhet me ardhë, me u bë, me u bërë... O zemër, dhe një tjetër, si që jeni ju, janë të gjithë, gjithësoj. Jemi në rezikë, unë thamë aty të gjithë. Në rezikë të tjera. Ju, po e thoni ju këtë gjë, letë a thonë ekspertët. Nuk të ajo, po do vinë më me rrath, sa fëmijë kemë, zemër? Sa fëmijë ke, sa? Unë kam 2 fëmijë, punati ka 4. I keni bo me i herë 6, apo i keni bo me rrath? Jo, i kemi bë me rrath. Ah, shtu dhe. Me rrath dhe me durim. Keni problem tani që flasim për strehim, për të fletë, keni ku fleni sot për sot? Problemi, damin e kemi shumë të madh, janë të pas dam dhe tjerët me kranë lidhje me ne. O zemër, një tjetër, kjo nuk është çështja jote. Na e lej ne këtë punë. Unë, ajo që më intereson, është juve natën mos ta kaloni jashtë. Këtë më thuj, jeni jashtë natën apo jeni mbrenë? More zotrim, mu përgjigj, ku ke fletë mbrenë? Ke vllaj. Rregull, pra, do rish ke vllaj deri kur të vinë ekspertët. Kur të vinë ekspertët do thonë, bëhet, zbohet. Nëse bëhet, do riparohet, po do nuk riparohet do të më herë. Nëse zbohet, do e prishim dhe do të nuk është ndërë pra. Oh, ja mëse. Buongiorno. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. I hear it's a new one, 10 years old building. Yeah, but, you know... Fortunately, sometimes the standards have not been respected, and here we are. And as it seems, and as I heard, it has structural problems, right? Yes. So it's not repairable. So it will have to be raised. The advice of the three teams that are here is to, it's better to demolish and rebuild. Yeah, so we have to... So we have to tear it down and to build a new one. And in the same time, we have to put the kids in another school. Dhe duhet që t'i vëmë nxënësit në një shkollë të re, ndërkohë që do të riparohet kjo shkollë. Domet janë serioze, ekspertët, ekipi juaj, edhe ekipi nga bashkia Durrësit, ka qënë këtu, kanë bërë vlerësimin, dhe kosto e riparimit të kësaj ndërtese është më i lartë se sa rindërtimi saj. Natyrisht që nuk bëhet fjalë këtu vetëm për këtë gjë, por nga ana psikologjike, askush nuk të dojë të hyjë në këtë ndërtesë, pse ta riparojmë. Ne le ta shkatrojmë dhe ta rindërtojmë dhe më të mirë ta kemi shkollën e re. Dhe kaq. Ma vi ringrazio veramente di cuore. Por ju falenderoj vërtet nga zemra. Un onore. Faleminderit se kryeministri është ndarë. Nëse politikanët do të kishin zemrën pikrisht të juve shpëtimtarve italian, do ta do të ishte më mirë. Jo, edhe këta, edhe tuajt janë shumë të mirë. Po, edhe tanët janë të mirë. Por kush i beson ata në rast se edhe si ju në Itali, besoj që ju besojnë më shumë sepse thonë që po duhen edhe dy vula, jo vetëm nga jona, po edhe nga të huajt. Edhe ne kemi mësuar. Kështu që vazhdojmë. Faleminderit shumë, vërtet ka qenë fantastike. Por është fantastike që ne kemi këtu komisionerin e ri. I thash, është vërtet një mundësi. Edhe unë jam i kënaqur sepse shoh dy antarë të ekipit që janë faktikisht janë nga Slovenia, nga vendi i origjinës. Slovenia është i vetmi vend që e ka fjalën love, dashuri, së love, pra që e ka këtë fjalë në emërtimin e shtetit. Kështu që unë thash në fakt. Që ditën e parë, komisioneri Lenarčić
I është dashur komisionerit që të filloj këtë punë kaq të madhe në menaxhimin e krizës. Kështu që roli i tij është në fakt që është bekuar, po bekuar me zjarr. Në fakt tregon qartë shumë asistencën kjo të Bashkimit Evropian. Natyrisht që Italia është më pranë dhe kemi qenë dhe jemi gjithnjë pranë me Shqipërinë, por që Europa është këtu dhe unë gjithnjë e them që italianët janë shqiptar po të veshur me Versace. Kaq, ne jemi njësoj. Thank you. Grazie mille. Grazie. Grazie. I will meet you at the camp. Ci vediamo dopo. Ci vediamo dopo forse. Grazie. Dopo të bukur si nonën këtu, hajde, hajde, hajde këtu, hajde këtu. Do të bëjmë të fort, do të bëjmë më të mirë se ç'është. Por duhet durim. Sabër, sabër. Më folti, se. Qa është, qa mësimive? Anglisht. Anglisht. Folti se janë gjithë të frut, janë më të rëzikërë. Në regullë, lasë. Kur gratë janë këtu, burat të rëzikërë. S'kam që i bëjmë këture burat që kanë nga jashtë. Po ty ja. Ky shpirri urt po thuket ti. Ai ka shumë tribuke kjo shkallë. Po isha kam bësh. Pra kjo do jetë. Ndërkohë juve do të shohim si do sistemo. Jo, si do sistemoni, si do jeni koordinuar me zyra, si do vazhdoni të jepni mësim, si do bëni rrugë. Gimnazi kjo do të shtojmë gjëra tjetër, është duhet pak durim këtu moment. Duhet pak durim. Dhe kopshët e kemi një regullë, dhe kopshët ka 150.000, po është godit vetë. Kopshët s'ka pësu gjo. Asë brenda se. Të ndërte se salë që i bojë 2007, një. Lejë të që mos fillot të që i mëna pëllë, mëna nga trotë të që i me emra, me historie pëllë, dhe që. Ha, më ndërte se salë, se mos e di salë e këtu me kazë me bo. E di salë e këtu me kazë me bo. Lejë të që i mos përmerë, mos ka Le ragazze. Li conosco io. Grazie. Ma loro sono ottimo lavoro. Ma loro sono straordinari. Sono bravissimi. Fantastiche. E anche bellissime. Shumë faleminderit edhe juve për gjithë punën që po bëni. E di që kudo vetëm durim nuk gjeni dot, po duroni ju të paktën, mos u mërzisni me njerëzit. We go to another site, right? Vediamo dopo. Mi raccomando questa cosa per la sede di Kira. Ci credo che più in dopo. Io aspetta. Me këta, pra, ne po të temë, nuk e të kërën si të të mesë. E bim shpejt e shpejt dhe pas taj po të temë. Oke. Ju pafshim. O, ajde këtu, ajde. Ajde këtu, ajde. Qarë do më dha, ma hap telefonin ka i herë. Jetë gjatë. Po që s'ta ka marrë telefonin? Ashtë për i zotit kjo. S'ta ka marrë telefonin? Ja për i zotit që në ka nëllë. Pritë se po një gjë këtë zotin të. Në ka nëllë, 23 vetë jam marrë. Qa vrejt e kishë për i zotit, absolutisht. Po pëse dhe në hap telefonin me herë? A, e kishe për provokim që me më kapë nga atë. Shërqy që nga kapë të uzot, i kështë të tonë. Jetë gjatë. Nga spitala për besë më jetë, në në përshurë në të një fejës, jam gëtë i shtë. Shkom këtë të kom në me baktime, një qadrë kom kërku, asë të i përgjishë në do vinë qadrat, janë një duke me marë, po janë... Ose, një ekspert. Më të gjoj njëse ekspertët do vinë... Unë me kështë arrinë matë më dhe fërë qadrë. Ose më dhe shi të gjithë du... Me jam shtoshe me e me fëmije me kështu. Po e kuptoj, tash një, sa fëmije? 4. Po i ke bënë në radhë, po? Po. A pra, kështu që edhe ne po bëjmë çdo ditë, kemi bë 4000 ca ekspertiza të tani. Po më të bëjmë deri në fund. Një ekspert. Po një ekspert do vi, eksperti po do vi, duhet me duruj çik, se kështu janë të gjithë. Pak durim, pak durim. Po, pak se, se di, se di. Po, sekretaria po mund të thotë. Çfarë do të thotë? Mirë, këtu jemi.